Gjerohem. Më falni, ju lutem. Më falni, ju lutem. Ka gecuna? Ha, e kuptova. Kujdesu për veten. Ha? A i dëshiron të përmirësohet në aftësitë e flautit? Po. Është pak e turpshme ta them, por nuk mund të bëjmë asgjë. A nuk u përpoqe që ta mbanoje? Ndjenjat e tij për të luajtur me flaut janë të vërteta. Unë them ta lëm që të bëj atë që ai do. Flauti është i kagecunës, pas së gjithash, dhe jeta e tij gjithashtu. Unë dua që ai të lumturohet. Unë mund të jem një shqetësim për ty për një kohë, Clyde, por të lutem, më trajto mirë. Duke u larguar në këtë mënyrë dhe duke u përballur me frikën time i cili jam këtu krejt i vetëm. Por mbi të gjitha unë lashe dhe anën e Lordit. E dija që në fillim se unë nuk kisha vend se ku të shkoja. Jam kaq patetik. Sinqerisht do të doja të shkoja në një tjetër vend dhe nëse nuk do të kishte njeriu do të doja thjesht të meditoja. A mos vam mendova unë sa i mund të më ndalonte kur e pyeta? Unë jam naiv. Unë jam kaq naiv. Unë jam vërtet një i marr. Ua çuna, futeni vrapi sikur nga mendonia ti. E po duhet ta pranoj që faktikisht ky flaut nuk po e ndihmon as pak Masamunen në të vërtetë. Oh jo. Ky flaut nuk duhet fajsuar. Me sa duket ti je i vetmi që je me mua deri tani. E po në të vërtet, unë dua që me gjithë zemër të shkoj në të kaluarën e flautit më aq sa mundem. Ndoshta, mund të jetë një periudhë dhimbje edhe vuajtjesh. Kagecuna! Mirë mëngjesi i dashur 17, si po ja kaloni? Qenke ti i katërt? Ju kërkoj ndjesë për qetësinë e madhe i 17? Pas ke ardhur dhe ti 7? Kur dëgjova që Kagecuna dëshiron të linte vendin, unë erdha këtu sepse u shqetësova për ty i 17. Jo, më vjen keq që u shqetësova. Jo, mos u shqetëso. Nuk ka gjë më të bukur për një parardhës të kujdeset për një pasardhës të adhurueshëm. I 7. Hë? Një pasardhës i adhurueshëm? Nëse të pëlqen, mund të më therrasësh Yukimochi, si thua kështu? Yukimochi. Gjithsesi, kjo është vërtet e çuditshme. Dikush si Kagecuna, i cili ka një sens të fort luftimi. Kagecuna nuk bëri asgjë të keqe. Unë nuk kusova dhe aq mirë me mirësinë e Kagecunës në fakt, kështu që ndoshta nga që ardhja ime si një luftetar po ndikon pak e mua? Nosa muqi! Po se fajso vetën ka shumë. Qëfar arome e mirë! E vurere, e? E palosa fare në ullirit nërmjet një monos ti. Qëfar koqidence! A nuk është e mrekullueshme? I 17, apo largosht ato pak nga urejtjet ndaj vetës? Nëse ti vërtet mendon se je një mendje lehtë, atëherë i 17, ti duhet të ndryshosh vërtet shumë. Nuk është e domosdoshme të jesh i ashpër me të 17 kur ai nuk është mirë momentalisht. E po në të vërtet, unë e kam për të mirën e liderit 17. Por i katërt i ka të drejtë. Si një luftetar, unë besoj se duhet ta shoh këtë si një kritik për ta bërë zemrën time më të fortë. Tashmë paraardhësit e mi janë këtu me mua. Unë do të jem mirë. I 17? Vullaçko! Vullaçko! Arsi ta një shumë të acaruar tani! Unë duhet të stërvitesha me luftimin e shpatave me të nëntin. Gjithashtu kam praktikën edhe me të dhjetin, e po, nëse do të më falni pak... Vullaçko! Unë zito tani! Bokor. I 17 është më të vërtet një lider shumë zemër gjerë. Mokun! Babi! A mos valësh duke devijuar sytë e ti nga rësira e ti? Oh, bukur, një nga këto ditë dua që i 17 të shohë rësirën time. Ishte thjesht një shaka? Oh, mokun, kjo ishte vërtet e papritur. I 7, duke qenë ka qëmbël me dikë që ende nuk është në rrugën e duhur, kjo nuk është mirë. Por mos e mu që ishte i lezetshëm. E po tashmë e gjithë ideja është që duhet të sigurohemi që prezenca jonë të mos e pengojë rritjen e 17-s.
Do të jemi kujdesshëm. E, po nuk mund të qëndroj, më. Prisni. Emri im është Shirasaki. Luajtja e flautit të bukur më sollë shumë rehati në të dëgjuar. A mund të luash një tjetër tingull? Në flauti im? Pra, mund të vazhdoni të bëni një tingull për mua, ju lutem? Po, sigurisht. Me shumë kënaqësi. Çfarë është kjo? Është fladjerës në ajër, peisazhi që venitet rreth nesh. Çdo qelizë caktuar është duke nxjerrur dhe zbuluar të vërtetat e përbashkëta në këto ndjenjë të mrekullueshme. Çfarë është kjo ndjenjë Shirasaki që është bashkuar me kërcimin e flautit tim? Çfarë është kjo që unë po ndjej? Unë po lundroj vetëm nëpërmjet hapësirës dhe kohës dhe kam ardhur në qendrimin e kësaj pjese të përtejshme. Unë jam i habitur. Unë nuk di të kërcej mirë, por ti ishe për mrekullinë të kërcyer. Është nga fuqia që përcjell flauti yt. Oh, jo, jo në të vërtetë. Unë kam qenë duke kërkuar në të gjithë vendin për njerëz si ti, i dashur. Të qenë të luash sërish flautin nga sot e tutje. Hey, Flajdi! Nuk e kam parë Gagetsunën të gotu këtë ko. A i është larguar. Qfar? E i është larguar? Pse ka mundësi? O, sa e turpshme. A i po bët një shërbjës jo i mirë. Në të vërtet, nuk është hera e parë që a i largohet. Po qfar ndodhi? A më zvalë më samune dhe ju grindën. A i kur nuk mund të sfidoj liderin e klanit Date? Pikurisht. Haj, sa i mërzitshme. Masta! Bebo! Amur e ti! Si ku zonë të vishesh këtu mërë të filin dreqit! Inëndi më ka bërë që të punoj fort sërish, kërkoj ndjes. Të lutem, tani më du të shkoj të ke dhjeti tani, pacim pacim. Du të shkoj. Ha? Kërë e mësa mune? O, zoti mas! Fal para arsve, unë mendoj se ka për të ndodhur në një gjë një ditë, këtu mendoj. E po, diçka e till. Ha? Ruajtësit që nuk sjellin përfitime në anën e liderit të klanit humbin vendin e tyre. Kaljetfuna bëri gjërat në mënyrën e tij për të shprehur ndjenjat që ka, por ai u la shumë lehtë për t'u larguar. Kështu që mendoj se ishte mjaft e çuditshme. Kajti, ti je... Po? Çuditërisht je mjaft i sjellshëm. Në të vërtet jo. A mund tërsh të lutën fëndërysh me disë mësa mundës e këketsunës për të të dyve? Si me të nëngë shtu, Klajt? Hanëm. O, o nuk më të ule, po shte vetëme, a? Qfar kërcimi mrekullueshëm, si gjithmonë, nga cila shkollë vjen? Qfar ka Shirasaki? Kam shumë vite që jam larguar nga mbikëqyrja e një shtetim. Unë nuk jam në mbikëqyrje në një shkolle për momentin. E kuptova krejtësisht tashmë. Por tashmë nuk kam ty, Kagetsuna sama. Shirasaki, siç ti e shikon, unë jam një luftëtar. Flauti, mbas së gjithash, është një hobi për mua i cili jam tallur. A të korrespondon kjo me atë që ti kërkon? Kagetsuna, a do duhesh të rikthesh në Gogon Bushido? Nuk do ta bëja kur një gjë të tillë. Për atë çfarë kam bërë, është diçka që nuk duhet falur kur. Unë jam si ty në fakt. Unë kam lënë vetëm anën e liderit dhe jam larguar gjithashtu. Por, çfarë ndodhi në të vërtet? Unë isha i ngopur me vetminë e fuqisë dhe vetbesimin tim. Lideri im ka një mbështetës të shkëlqyer tani. Kështu që flauti im tashmë nuk ka vend në anën e tij. Ty e me vënë storin. Po, më falë, më falë. Dhe gafë shumë më pritë. Si gudzove që më le në pritje. Qfar ishe duke bërë? Në të pak të nuk ullo dhe në të pak. Në të vërtetë, unë pëllofis zgorët e mishë në këtë mënyrë të ke mundësim për të magë me Ryugami. Qfar? Pa të lësi shumë hapsirë ty, eh? Nuk do doja të dëgjoja këtë nga diku shqive të vazhdojnë të dështoj, Saruk. Në bitë gjitha, unë po merë me një mbajtës të klanit Date. Me një mbajtës të klanit Date?
përse nuk shkon të relaksohesh për një nxemje ose diçka të tillë. Unë do të jem e vetmja që do të marr Mary Uganen. Shirasagi, ku je? Ku ke shkuar tani? Shirasagi, ku ke shkuar?